O su pas, për dila në erë se zunë gjithë ekranin. Më falë, më falë. Po, më dhatë. O, më priti sekundë për që... Po, po, mera i telefon, po, sa që se mu? A, muri, suj për e për njëshë. Më, po, po. Njëshë për njëtë më. Më të madhe? Më për të modhe, që shë... Po, atë cilë dekëta, të ti këta atakuash, pa. Se, se është të lidhë, shë... Po, pra, si gjithë mund. O, tërmet, ome, që u bu? Tërmet, po të fletë shefi. E soli atë a i mund. A, po, të një përgjishu. Ma e ty e për që letësht i të këna një rëpë. Pasaj që të asë. A për të bëmi fotës. Për të bio këtu shefi ma e muaj një patë. Se unë vdes këshu për evenimentet e tila, për shembul vdes. Më varojnë dhe pëtën, personalisht. Sa bëmë, të dalim këshu dhe në kratën dhe asë tëndin, e? Sfar privilegji. Për mi për mirë se morën beshë qësh. A të do të shkrepësht e për të tikim. Pra shpejtëse, mos e mërzit shefin tani. Se paguajmë kotë. Se këna i punë me tërmetë, të tikim i qikë shpejtë. Ka më rëmë e në shuë. Ese këtu të bëndi të gjirë një me vetë, më zinë. Ti le këtu unë. Mrejmë, unë pa shu për iki, rrinë i këtu. Në pa të zbejmë do të gjemë. Ajë pra, atë shi. Sa i masë që është. Kemi gëllu dhe sa veta pa bërë foto, shëtë. A do vishë të respektojsh, përdo? Pra më bënër. Ajo e kur dush.